Përshëndetje miq të dashur. Tengojnë çfarë thoshte Albin Kurti, sa ishte në opozit. Kur pozita do kemi qitë popullin në gjumë. Unë po përpiqem të zgjoj qytetarë. Jo, Këta janë me morfinë në dorë, me injeksion të morfinës në dorë, futja një gjumë shqiptarë, se në rregull është Amerika na fshton neve. Po kështu nuk shkon politika. Jo. Vetëm një gjë. Dobësia jonë bëhet magnet për aspiratët e kundërshtarëve. Bravo. Unë besoj që pikërisht se s'kemi ushtri, jemi më të rrezikuar për një luftë të mundshme. Mali Zi, kur e ka organizuar referendumin, edhe ka shtoll pavarësinë, i ka rrit forcat armatosura. Natyrisht që Mali Zi s'krahasohet me Serbinë. Nuk me vetë faktin që Gjukanoviqi i thoshte Koshtunicës, nëse ma mësyen do të kesh rezistencë të madhe, Koshtunica mendoj 2-3 herë, kur mendon 2-3 herë s'vepron më. Pra po duhet të them që mungesa e fuqisë tonë është magnet për kundërshtarë. Çfarë mendoni jemi të dashur? A kështu si dhe Albin Kurti? Apo jo? Respekt nga ana ime për kryeministin tonë, Rënof Albin Kurti.